Edhe këtë sezon turistik në Pogradec do të jetë në shërbim të turistëve një qendër shëndetësore verore, e cila do të qëndrojë e hapur 24 orë. Një gjë e tillë bëhet me dije nga drejtoria e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Pogradec Elona Katiraj. Ajo thekson faktin se kjo qendër do të jetë vendosur në qendër të qytetit dhe është e mjaftueshme për të përballuar fluksin e turistëve. Kjo gjë duke u bazuar edhe tek eksperiencat e viteve të kaluara. Po ashtu Katiraj shpreh se në shërbim të qytetarëve është edhe urgjenca, duke i ofruar turistëve vendas dhe të huaj një shërbim në kohë reale. Nga data 15 qershor do të fillojë funksionimi i qendrës shëndetësore verore, ashtu si çdo vit në rrethin e Pogradecit, do të jetë fokusuar në vijën Breg Liqenore, në një prej ambienteve nga më të mirat që ne kemi patur gjatë këtyre viteve. Do të funksionojë me 2 mjek dhe 2 infermier, staf të cilët do të marrin pjesë në dhënien e shërbimit për vitin 2022, nga 15 qershor dhe deri në datën 31 gusht. Nga eksperiencat e mëparshme, është vënë re që numri i vizitave ka qenë tepër i lartë në rrethin e Pogradecit, kjo për arsye sepse qyteti Pogradecit frekuentohet më së tepërmi nga moshat e treta. Nuk kemi patur, ka pasur vetëm raste ambulatore për sa i përket eksperiencës të viteve të mëparshme, por në bashkëpunim dhe me Spitalin Bashkiak ne do të kemi një autoambulant pranë ambienteve të qendrës verore, shëndetësore, e cila do të qëndrojë atje për rastet e cila do të jenë akoma dhe më emergjente për një mjekim më të specializuar pranë spitalit. Kemi marrë të gjitha medikamentet e nevojshme, ashtu si kurse thash edhe ambientet, presim që sa më shpejt të vijë stafi, por njëkohësisht ne do të jemi paralelisht stafi i promocionit, ashtu si çdo vit tjetër, do të ndjekim hap pas hapi, njëkohësisht edhe gjatë vijës Breg Liqenore për të bërë të gjitha vizitat dhe matjen e tensionit arterial, njëkohësisht dhe matjen e sheqerit. Përgjatë muajve të verës, shërbimi shëndetësor 24 orësh vitin e kaluar ju ka ofruar ndihmë një numri të konsiderueshëm turistësh, duke bërë matjen e tensionit dhe glicemisë. Për Katiraj, nga njësia vendore kujdesit shëndetësor, çdo gjë është në gatishmëri për një sezon të mbarë turistik në qytetin liqenor.